Балукет. Zoti plot fuqishëm thot: Jo, nëse ai nuk hejtor, ne jemi siguri që do ta tërheqim zvarr nga balluket. Balluket mëkatare dhe gënjeshtare. Mrekullia shkencore. Balluket janë pjesë e flokëve që rritet ose bie mbi ballin e njerëzit. Ka të ngjarë që gënjeshtra dhe mëkat janë të lidhura me organin fisnik të trupit të njerëzit, truri, i cili gjendet përpara ballit. E fsheta rreth kësaj thënie është zbuluar vetëm kohët e fundit. Kurani quon pjesën ballore si gënjeshtare dhe mëkatare. Ka të ngjarë që pjesa e trupit që mbikëqyr sjelljen njerëzore do të jetë përgjegjëse për veprimet e gjithsecilit. Fakte shkencore. Truri i njeriu përbëhet nga 4 pjesë: ballore, zverkore, tëmthore dhe pjesa e sipërme. Secila pjesë e trurit kryen një detyrë të veçantë, megjithatë që të katërta bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Pjesa ballore, e cila shtrihet në brendësi të ballit, drejton dhe udhërrofen vetë përmbajtjen njerëzore përmes kontrollit të veprimeve dhe fjalëve që thua. Kjo bëhet nëpërmjet qendrave të kompozimit të fjalëve dhe kontrollit të lëvizjeve të vullnetshme, të folurit dhe të parit brenda trupit të njeriu. Prania e një pjesës e të vogël të trurit brenda pjesës ballore e quajtur kore, u mundson njerëzve të marrin dhe të analizojnë të dhëna. Ajo regjistron të dhëna nga e shkura gjatë procesit të përzgjedhjes së fjalëve, veprimeve dhe kajes së sjelljes njerëzore. Kjo bëhet mendimin e qendrës së kapjes së sinjaleve e formuar tashmë në pjesën ballore. Korja e pjesës ballore tashmë mund të quhet pjesa e trurit, e cila është përgjegjëse për të mirën dhe të keqen, të vërtetën dhe gënjeshtrën. Kjo do të thotë që ajo drejton personalitetin dhe sjelljen njerëzore.